I kom kujshi, 100 veteran, veç unë e kujshi. Krejt keni me emna komishit e me mbi emna, jo kujshit, po çdo një unë komishit, edhe kom i kallzu kësaj prokurorie të mutit, prokurorie mutit të kjo, mundet ma bën aktakuza i bjerë qeni, po një dënim, policisë mu më çon n'burg, një dënim, se s'kom mujtë me korrigju mirë kerrin. Sot, a ka gjë ma turp për UÇK, për djem të luftës? Po foli për njerëz të mirë, jo për kësi hajna që kanë vesh teshat e keqpërdoren, sikur mali Jazhinca se del aty e mund flamurin bëth, e del e mshet mu fore në për... E kush është mali Jazhinca? Mali Jazhinca le të ma kallzon betejën ku ka luftu. E qet flamurin aty, e s'len guri pa lëvit me kqyr çka ka në guri. Këtu është problemi. Mos më shit në emën të UÇK-s. UÇK-ja është seni ma i shtrejt e është vlera sublime. Këta e keqpërdorin. Këto duhet une po thom apel. T'ju bëjmë shtetit. Albin Kurti, 4 vite i ka marrë, Albin Kurti të pishe se lamë për ishtu ujë, le të merr mesazhin. Albin Kurti u bo kryeministër, Vota e jeme e luftëtarëve të vërtetë që kanë menu që Albin Kurti i hek njerëz të poshtër. Njerëz të poshtër. Unë i një njerëz se e ka lënë fëmin mi dhe e u ik, me u ik. E ka lënë mi dhe, UÇK-ja ja ka marrë fëmin, ja ka vorros, ja ka mbrojt. Sot e rrin me komandanta. Qaj njeri që ka lënë fëmin. Pra ti po do me thonë që Al, pe Albinit pret me hek ta njerëz, pe Lisë. Albini nëse s'i hek, Albini ma kryeministër, kush s'bo? A du të me hek edhe vetën, Albini, a ju? Ja, Albin, no, kjo është ti, ti ma shumë ti, që ki hup, se ma shumë ti që ki hup, njerëz ti merren me parti, ti nuk je partijak, ti nuk bën me konë partijak, ti je sofra e shqiptarisë. E vërtet, unë veç po pyetje po bëj. Po ja, ja, ngo, ti mos e merr. Po po të vetëm pyetje po bëj. Ta kuptojmë një esencë. Hmm. Njerëz që e dojnë atdheun tem, nuk do me thonë i cilës kombësi është. Absolutisht. Ai njeri që ma po s'do me thonë edhe që e do atdheun një veteran. Mirë, po, nalu tash. Lumir Abdixhiku, na po e folim për LDK-n. Nuk është LDK si ka qenë. Se kur une, thot Gani Geci, kur une i kum thonë LDK-s, LDK, edhe kom dhonë kontribut, Lumir Abdixhiku ka thonë kaka LDK-s. Po. Lumir Abdixhiku ka thonë kaka. Ku i kom thonë në PDK-s. Ky kolleri, që ja ka emnin të edin. Memli? Memli Hamami. Ky i ka thonë kaka PDK-s. Këta ronë e shkatrun PDK-n, këta ronë politika na shkatroj neve si familje, se ja dhe se e shkatrun gjithçka na kanë përça. Tëni, edhe diçka kom edhe po. ja, e kësha dhonë mundësin se unë e di si ka që mu fol. A ka gjo ma turp si të dhezi televizionin, Klan Kosovë e dhezi, me thmi jam, thmi ti studenta. Po, po. Nale, a ka gjo ma turp? Del Burat Buzhala, Del ai tjetri, ai qeni tjetër, del Milaim Zeka, edhe vetë kanë thonë, Hashim Thaçi, Hashim Thaçi, krejt që në Hagë që janë për tyne jonë, i kanë qu. Hashim Thaçi këta janë produkt, Hashim Thaçi këta, vetë kanë qu Hashim Thaçi këta, e dalin tash kishë për mbrojmë. Do më honë mund jenë turp me nshu televizionin. E kush po Hashim Thaçi? Degjenerim, a? E kush ta e kanë qu më bërsh, apo? Qëta? Kush qëta? Milaim Zeka ka thonë me fakte se çdo njeri që e ka ndëgju Milaim Zekën e ka ditë 100% është e, lajm i saktë. Do më thonë. Dy. Berat Buzhala, ai tjetri, ai Hamami, ai që që ka, ai, ai se këta kanë fillu analista, po këta janë qena. Unë e kam emnin prej sotit që unë e pju qoj apel. Jeni të kërcnum, lajmëromni në prokurori e në polici. Prej meje jeni të kërcnum, kom ju rreh si qene. Unë e kom i rreh o Berat Buzhala, tash ky kuj. Mos, mos, azim. Go bre, o ti, ja, në, ti kështu e televizionin tënd. Faleminderit që ma ke dhënë mundësi. Qa ke, si ko qena? Unë e kom studenta, unë jem familje këshyri. Cilën e qes në tjetën kanal, dalin tjerë qena. Qena të fllish, të fllish qena. Jeni të shkel mbi vlerat, mbi vlerat e shqiptarisë, na ndro me rujt apo ekzistojmë si shqiptarë jo. Se historinë e kanë maru krejt rranë.